me kinue, e strades me ja kushtue, pesati sa doj me kinue, politik me vrotullue, seriali no me vazhdue, hyre mes me ja kalu, På në gohet, ka zonë tuna ty që shiknohet, ka zonë tuna ty që shknon, ta rezogon hic priton, mione. Tash janë dolo do kulera, e poi thoni vetit repera, drejt repera e krytrash, tesa zona vithet jasht, tesa zona plot me dishta, shoj me goje, boj me gishta, mione. Essa hora, na dul sketa rita ora, mirtu I knue, Europene kapustue, rita ora knon panol, për kit puner në zezoku, te kur s'ken rita si dol, mione. Politiken, e kalojme dhe Ameriken, musim qepat edhe orkat, krejt pa breki qeli dita, milioner I zuni nota, qërkalemi sa mirë knon, jo vend tjetër për vazhdan, mione. Lora! Po shkoj në drejtim të një zotriu të ndëruar, zotrin Azmi Zogaj me të cilin do të bisedojmë, së bashku e I cili përfaqëson sigurisht qendrën e kompetencës nga Malisheva dhe këta maturant të mrekullueshëm. Zoti Zogaj, përshëndetje. Është knasi që ju kemi këtu. Mirë se gjajmë. Qendra e kompetencës. Sa nxënës sa ka? Qendra e kompetencës ka 920 nxënës diku. Kemi ofrojmë 6 Mbaje ma afër lutem. Ofrojmë 6 drejtime ekonomike, hoteleri, banka dhe shërbime, IT e tjera. Pse quhet qendra kompetencës? Quhet qendra kompetencës sepse ne tentojmë që të ofrojmë arsim më ndryshe profesional, domthonë të jem më kompetent, gjeneratën e re ta bëjmë kompetent për profesionalistë të lëmive të tyre. Të lëmive të tyre. Më herët ka pas emër tjetër kjo shkolla apo? Jo, ne jemi shkollë e re, e cila është financuar nga Noradi norvegjez dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit kemi 3 vite, domthonë është gjenerata e parë maturantëve që I kemi këtu. Pra kemi dikon 82 profesor. Siç po e shihni të gjithë kemi mbrapa me, janë profesor të ri me një eksperiencë dhe me një vullnet të madh që të kontribuojnë për arsimin kosovar. E pra, kanë zënë pozicionet e tyre për të vazhduar serialin e ri që kemi paralajmëruar javën e kaluar në Odon. Na bashkoj seriali I ri, estrada, politika dhe të tjera, pika pika. That's so cool. Shoot. Urno. Shuj tashti. Urno. Veç pak zotim, falni. Cili pishti me të karre? Kalzoj policit, cili pishti me të karre? Naim?
Pse përbor, që shbre këngëtari thunë vetit me dal me rrej shiken të shkolla aty? Jo, maron, jo. Kush e ka rrej këto? Po kjo tha mësus se tha, është tani mësus pak i shkurtë tha flokë të ra me shto tha këngëtari është, që shbëna im? Këngëtarë dhe flokë të ra me po veç mësusja. Po, ja, mësus, atë ka rrej shikim, më i kanë zëmu i herë. Jo, Profesor, mësë të tash, ja tash jemi policin, profesori muzikë si thunë vetit këngëtar po, me orë shika mua në kunë polici se e ke rejnë zoncën, po orë më profesor, a është të vërtet se e ke rejnë zoncën? A tha mërme që kom re unë? Po kjo ka orë uanë kunë polici, zëtni. Jo, unë se kom re, për kjo e ka re vetë. E pse kjo ka re vetë? Se nuk mësojnë. E kur nuk mësën, reni, do të fëmin, do të në re, thu për thonë e deti më shtot, pik, Ja, more. Ja, se zonca të në pa i rej ka pak me thu për zbanë, jo mi rej, unë me mu që au kësha bojnë, jo ty se këngëtori edhe ti, po me mu që au kësha bojnë nojzën mi mësu një jovë dit. A te po, se s'ka rej profesore, ke rej vetën, se nuk i mësu, vetë i kifoje. unë jam e qartë njeri për muzikën, ta kalli njeri, shumë mirë kënaj njeri. S'ke mësu, pa paki. Ti pe kalshe, do më thonë ti ku ke e oftë. Op njeri. Që ku ki profesorin, që ku e ki mundësin, hade prana shtu, nisja pyto shtashtë, nesh e ki muzikë, nisja pyto, kalzoj profesorit edhe mu, cila është simfonia e 5 të Beethovenit? Simfonia e 5 të Beethovenit është njeri do t'i kallim fitilat e lamës. Kjo është simfonia 4, e 5 është kjo konga mec, a dashni e vjetër. Kjo. Për pak! Jo për pak, po për Po, di kam mirë Gjys. shumë. Hajtë për shemë një pyetje tjetër. Kër ki profesorin, pyto, prej kohët e ka prej arën, Beethoveni, ka zoj mësusit. Beethoveni njeri për mushtishtet. Në pash Beethoveni për arën për mushtishtit, më carti ku ka i fushkusovës prana që shpo thushtit. Që është për mushtishtit, ku kini? O njeri, a din me qëta vesh një ku një shtu na i ma bazin kur ka thonë emision kitë këngëtarët e mdhaj vim për mushtishtit njeri. Oj, le ma e drejse na i ma baze ka pas qalen për këngëtarët Kosovës, po hek lagoj, për shkat ka rej këty, hajtë për shkat pas ka rej. O njeri kur gjo, dole mu pyt me not Ka po ba njeri. njeri, 100 herë më thonë njeri, shkon ke fjallë qëto. Kur gjo njeri, trend është njeri. Shkon është? Trend njeri, o. Shkon? Op njeri edhe kum dalë mu pyt për not njeri, edhe shumë mirë njeri, a kum knu 2 hite njeri, kum kallë blikit klasa e në qutu këcy njeri, a di far atmosfere u bo, këma ine. Më skoj, qësh vetë ka shit me kënu dhe të ka reja? Op njeri, Pa, a ki diti me kënu, a ki kollë atmosfera, kënu e në kongë të mirë shka? 2 hite njeri kum knu, qështë kum knu? Jo, 2 hite prana të bolti. Hajt, ngojnë profesori, po të njim të tona din me kënu, hajt. Cilën Shtu kongë e ki njeri, kënu? a? Po shtu prana, cilën kongë? Jo njeri kam emocione, këtë që edhe këta kejtë këngëtarë janë. Hes për të sa grima emocione, mos më shërdojshën, ndash me morë njotën.